بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. تجيد فلندريمة يعني وتم بر الله سبحانه وتعالى Salavatet, përshëndetet, bekimet i adërgojmë pejgamberit ton Muhammedit alayhi salatu wassalam. Paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin mbi familjen e ndershme të profetit, shokët e tij besnik dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Me lejin Allahut xhelle xhelalu, vazhdojmë të jemi në citimin e haditheve të kapitullit të edukatës, të rënditura bukur nga Imam Buhariu në Sahihun e tij. Sot, inshallah, do të flasim për disa tema me radhë, të cilat rënditen njëra pas tjetrës, ku tema e parë është ajo që Imam Buhariu ka thënë, babu tibil kelam. Tema e fjalës e mirë. Ç'është fjala e mirë? Transmetohet nga Abu Hurajra se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, el kalimatu tayyiba sadaqa. Fjala e mirë, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, është sadaqa. Pra një fjalë e mirë, një fjalë e vetme, sado e vogël, sado e parëndësishme të duket ajo tek veshi, tek syri, tek zemra e njerëzve të tjerë, ajo ka një sevap të Allahu xhelle xhelalu, ka një shpërblim sepse quhet sadaka. Ashtu sikur sadakaja më e vogël të Allahu xhelle xhelalu shumë shpërblehet, ashtu dhe fjala e mirë shumë fishohet në shpërblim nga Allahu subhanahu wa taala. Transmeton Adi ibn Hatim, i cili thot, dhekara nabiju sallallahu alaihi wasallam në nar. Një dit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u kujtoi sahabëve të ndëruar në prezencë të ti zjarrin e gjehenemit. Thot, feta'awa dhe minha wa ashaha bi wajhihi. Me një herë sa përmendi zjarrin e gjehenemit, pejgamberi alaihi salatu wasallam i kërkoi mbështetje Allahut xhelle xhelalu ta ruaj nga zjarri i gjehenemit. Pra njësoj sikur thuash a'udhu billahi minan nar, o Zot, ty të mbështetem të mruash nga zjarri i gjehenemit, wa ashaha bi wajhihi, dhe e menjanoi fytyrën e tij, e menjanoi kokën e tij, domethënë sikur ndjehu siklet kur e dëgjoi fjalën zjarr, sikur ndjehu një lloj frike ose sikur ndjehu një lloj parahatie. Njeriu kur e përmend këtë krijesë që ka kriju Allahu xhelle xhelalu, kaq të tmerrshme, kaq të llahtarshme, atëherë e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë e shfaqi, thot wa ashaha bi wajhihi, e kthehu fytyrën e tij anash pejgamberi alayhi salatu wasalam, dy herë e veproi këtë veprim, pastaj ju drejtu të pranishmëve me këto fjalë: ittaqu an-nar walau bi shiqqi tamratin aw bi kalimatin tayyiba. Sot kini frik nga zjarri, ruhuni nga zjarri, mundohuni të largoheni nga zjarri, qoftë dhe duke dhënë një copë të hurmës apo qoftë duke thënë dhe një fjalë të mirë. Pra zjarri i xhenemit, që një krijesë madhështore të cilën e ka kriju Allahu xhelle xhelalu, enkas për dënimin e vepër ligve, për dënimin e pabesimtarve, për dënimin atyre të cilët u treguan arrogant dhe me ndjemllej ndaj besimit të Allahut xhelle xhelalu, mirë po përkohësisht zjarri i xhenemit do të funksionojë, ose më mirë themi një pjesë e zjarrit të xhenemit do të funksionojë edhe për disa musliman mëkatar, edhe për disa musliman të cilët janë gabuar, janë mashtruar në vetveten e tyre dhe kanë vepruar ato vepra të cilat kanë merituar zemrimin Allahut subhanahu wa taala. Dhe edhe pse do të futen përkohësisht, kjo futje, ky lloj dënimi i përkohshëm në zjarrin e xhenemit është shumë i dhimbshëm, është shumë i sikletshëm, është me të vërtetë një dënim që nuk mund ta durojë njeriu. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sa herë që e përmendë zjarrin e dunja, siç vjen ky hadithi, thotë a'udhu billahi minan nar, o Zot, mruj mu nga zjarri i xhenemit. Edhe u drejtu sahabëve të nderuar, ittaqun nar, ruhuni prej zjarrit, mundoni të largoheni prej zjarrit, qoftë dhe duke dhënë një copë hurme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk tha jepni 2 kg hurma apo jemi një qese të madhe me hurma, thot qoftë një copë të vetme. Fjala copë këtu shik
ka ardhur me kuptimin që asë një hurme vetme jo, si kur gjysëm hurme, apo një copë të vogël hurme që ndoshta dikujt mund t'i sjellë dobi, atëherë merre dhe jepe sadaka. Merre sepse kjo është diçka e shpërblyeshme të Allahu Xhelle Xhelalu, thot au bi kelimetin tayyibe, ose ndoshta me një fjalë të mirë. Një fjalë të mirë që njeriu ndoshta nuk i kushton rëndësi, mirë po të Allahu subhanahu wa ta'ala, ka një shpërblim të për të madhë, atëherë mundohu të fitosh gjenetin dhe të largohesh nga zjarri i gjenemit, qoftë dhe për një fjalë të vetme. Një hadith tjetër të Buhariu dhe Muslimit bashkë, thot pejgamberi alaihi salatu wa salam, men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Kush ka besu Allahun xhelle xhelalu dhe ditën e gjykimit, ai le të flasë të mirën ose le të hesht. Dietarët islam, duke shpjeguar dhe komentuar këtë hadith që ne sapo e përmendëm, kanë thënë se punët ndahen në tre lloje. Punë të cilat, nëse ti i vepron, do të shpërblesh nga Allahu Xhelle Xhelalu. Punë të tjera e kundërta e kësaj, nëse ti i vepron, meriton dënimin e Allahut Subhanehu ve Teala. Kemi dhe punë të ndërmjetme, ku ato nuk janë të mira, po ashtu nuk janë të këqija, dhe njeriu nuk ka bërë njetë që të fitojë ndonjë shpërblim, apo s'ka bërë njetë që mund të dëmtojë dikë me këto vepra. Atëherë këto janë vepra të ndërmjetme që hyn tek kategoria el mubah. Domethënë nuk ka shpërblime dhe nuk meriton dënime, por është një kategori e mesme. Këto vlenë, thonë dietarët, për të gjitha llojet e punëve që bën njeriu në ditën në jetën e tij të përditshme, përveç fjalës, një pjesë e mirë dietarëve, siç na tregon dhe na mëson Imam Ibn Rajebi, Zoti mëshiroft, thotë përveç fjalës, ku shumica e dietarëve kanë thënë se fjala kur të dali nga goja, ose do të konsiderohet fjalë e mirë, ose do të konsiderohet fjalë e keqe, ose do të shpërblehet, ose mund të meritosh me të dënimin, sepse pikërisht për fjalën që del nga goja, pejgamberi alaihi salatu wasalam thotë men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Kush ka besu Allahun xhelle xhelalu dhe ditën e gjykimit, le ta flas fjalën e mirë ose le të hesht. Domethën, ose të flas ato fjalë të cilat janë të mira, përkundrazi çfarë do lloj fjalë tjetër e cila do të dali nga goja e muslimanit, ajo do të konsiderohet e keqe. Ndryshe nga veprat e tjera nëpërmjet gjymtyrve, veprat fizike që quhen, të cilat mund të jenë në tre kategori. Mund të meritosh shpërblimin, mund të meritosh dënimin, mirë po mund të jenë dhe punë të ndërmjetme me të cilat njeriu ka fituar vetëm mubahun, domethënë nuk shpërblehet dhe nuk dënohet. Jo më kot Imam Ebu Davudi në Sunenin e tij transmeton se pejgamberi alaihi salatu wasalam ka thënë men samata naja. Kush heshti shpëtoi, pra ka shpëtu ai njeri i cili e sundoi gjuhën e tij. Ka shpëtuar ai njeri i cili i vuri fre gjuhës së tij. Ka shpëtu ai njeri i cili e mendoi mirë fjalën përpara se ta nxirrte nga goja. Ka shpëtu ai njeri i cili kur të flasë në një fjalë, mendon se kjo fjalë mund të thyjë zemra njerëzish, kjo fjalë mund të shajë të tjerët, kjo fjalë mund të ofendojë të tjerët, edhe më së paku, kjo fjalë mund të keq kuptohet nga njerëzit e tjerë. Atëherë, njeriu duhet të jetë i kujdesshëm në fjalët e tij, sepse fjala kur dali nga goja, ose duhet të jetë e mirë, ose përndryshe ajo fjalë do të konsiderohet e keqe. Ja të fitosh kënaqësinë Allahut xhelle xhelalu, ose përndryshe mund të meritosh dhe zemrimin e Allahut subhanahu wa taala. Jo më kot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër profetik ka thënë: Inna rrëgjula le jetë kellemu bil kelimeti, la julqi leha balen, fe jehu i biha finari gjehenneme, se bëjina kharifa. Vërtet njeriu flet me ndonjë fjalë, së cilës nuk i kushton as pak rëndësi, mirë po me këtë fjalë a i njeri mund të meritoj zjarin e gjenimit 70 vjeshta, dhe me thënë 70 vjetë.
A ka mundësi njëriu me një fjalë të vetme të meritoj i zjarin e gjenemit? Mirë se meritoj, po a ka mundësi që kjo fjalë ta shpije brenda zjarit e gjenemit dhe njëriu të qëndroj aty për një fjalë të vetme pikëri 70 vjetë? Po pasha Allahun, vetë pejgamberi ynë Muhammedi alaihi salatu wa salam, po na tregon nëse njërzit kur flasin me fjalë të cilave nuk u kushtojnë rëndësi, pra mendoj njërzit se këto janë fjalë të vogla, to janë fjalë të lehta, të janë fjalë të cilat nuk mund bëjnë ndonjë dëm shumë të madh. Me bën në të vërtetë, dëmin e din vetëm Allahu xhelle xhelalu. Me të vërtetë, vetëm zemrat e atyre njerëzve që thyhen, atyre njerëzve që ofendohen nga fjalët e tua njëri, sepse kur nxjerr shumë fjalë ti nuk e ndjen më, ato fjalë kanë peshë apo jo? Mirpo është peshorja absolute, peshorja e përpikt që ka dhënë Allahu xhelle xhelalu, me të cilat maten fjalët e njeriu, maten veprat e njeriu. A do t'jen vepra të mira, a do t'jen fjalë të mira, andaj dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në temën tonë ku po flitet për fjalën e mirë, që në të vërtetë në thelbin e saj ajo konsiderohet sadaka, thot ittaqun nara. Ruhuni prej zjarit, qofdhe duke dhënë një copë të hurbës, qofdhe bi kelime tin të gjibe, qofdhe me një fjalë të vetme. Pra njëriu me fjalët e ti, ndoshta nuk mund t'i japi rëndësi, mirë për nëse është e mirë, atë e të Allahu Xhelle Xhelalu është diçka e madhe, sepse në thelbin e vetë, fjala e mirë nuk është gjë tjetër, vetëm se sadaka, dhe sadakaja vetëm se shumë fishohet nga Allahu Subhanehu ve Teala. Në të kundërtën, njëriu nëse flet me një fjalë që faktikisht duhet të kushtoj rëndësi, mirë po ky nuk u kushton rëndësi, nuk është i kujdesshëm, tregohet neglizhent ndaj krijesave, sepse derisa po flet me fjalë, ato fjalë ti i ke për krijesat e tjera, sepse me ato po shkon dhe po vjen, me ato po bashkëjeton, çka do thotë se fjala do të bie diku. E kur të bie diku, ajo fjalë ose do ta gëzoj një person tjetër, ose do ta hidhëroj një person tjetër në varësi të asaj peshe. Fjale, në varësi të kuptimit të asaj fjale, në varësi të thelbit se çfarë don të nënkuptosh ti o njëri nëpërmjet fjalëve që nxjerr nga goja, atëherë njerëzit e tjerë do të marrin atë, do të gëzohen, do të lumturohen prej teje ose do të hidhurohen prej teje. Andaj dhe vjeshtori ka thënë, gjuhë preri i tërhequr në një skut si fole, është më i mirë nga një burr që si vetë do të gjuhës fre. Pra, një person i cili është me mec nuk flet fare dhe që ndron në një qosh aty, është më i mirë se ai njëri i cili din të flas, mirë por nuk din se çfarë të flas. Mi fjal, din të nxjerrë fjalët nga goja, mirë por nuk din se çfarë fjalësh në të vërtetë dhe çfarë peshe kanë ato fjalë, edhe se kë pëlëndon ti ato fjalë, apo thyen zemra njeriu apo jo, apo hidhuron njerëzit e tjerë apo jo, gjërat të cilat njeriu do t'i shikojë përballë ti kur ti hapet libri ditën e gjykimit, ku Allahu xhelle xhelalu ti thot me fjalën qinzore në filan vend, filan orë, edhe në filan mexhlis, ke ofendu filanin, ke shaj filanin, ke thy zemrën e filanit, ke hidhuru filanin e kështu me radhë, sepse njeriu vet nuk i kujton ato fjalë, sepse i ka konsideru fjalë të leta, të cilat nuk kanë ndonjë peshë të madhe. Le të shikojmë tani rënditjen e haditheve të Buhariut, sa bukur i ka rënditur Imam Buhariu hadithet e sakta të pejgamberit alayhi salatu wa salam, në mënyrë që na tregojnë ne jo thjesht nga ana teorike se ç'është fjala e mirë apo ç'është fjala e keqe, por do të na tregojë nga ana praktike që ne në jetën tonë të përditshme të veprojmë ato vepra të cilat i ka vepruar dhe pejgamberi ynë Muhammedi alayhi salatu wa salam. Nga Aisha transmetohet se te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u fut një grup njerëzish të cilët ishin në të vërtetë çifut. Pra nuk ishin musliman, asu nuk i përkisin njerëzve të tjerë, ishin çifut. Futen tek pejgamberi alaihi salatu wasalam dhe i thon assalamu alaikum. Assalamu wasalamu në pamje të parë duken sikur janë fjalë të njëjta. Mirë po, assalamu vjen nga paqja, vjen nga siguria, është fundi eselamu, është një nga emrat e Allahut xhelle xhelalu që po të shikosh kuptimin e gjerë të saj, të asaj fjale dhe të ati emri, do të kuptosh që është vërtet një fjalë që mund të konsiderohet në të njëjtën kohë përshëndetje, edhe bashkë me përshëndetjen është dhe lutje që ne i bëjmë muslimanit tjetër. Mirë, me një fjalë të përngjashme, me një fjalë të përafërt në shqiptim, çifutët erdhen me një fjalë tjetër. Kur i thanë
Esamu alaikum. Sam në gjuhën arabe do të thotë vdekje. Mi fjalë vdekje qoftë për ju. A thu se pejgamberi alaihi salatu wasalam nuk e kuptoi, a thu se pejgamberi sallallahu alaihi wasalam nuk e kapi fjalën e tyre, mirë po nuk bëni za pejgamberi, vetëm si i tha wa alaikum dhe për ju gjithashtu. Domethënë i bënë dua për me vdek, atëherë pejgamberi alaihi salatu wasalam i tha wa alaikum, siç tregon në një transmetim tjetër, vetë pejgamberi ynë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam i thotë Aishës, nëse ata e bën këtë lloj lutje, atyre nuk ja pranon Zoti subhanahu wa taala. Ndërkohë që mua që më është bërë padrejti, unë ja ktheva atyre, edhe për ju gjithashtu, domethënë ja ktheu një të keqe me një fjalë të vetme dhe me një fjalë e cila në pamje të parë dëgjuesit e tjerë nuk pa ndonjë fjalë të keqe apo ndonjë fjalë të pisët apo ndonjë fjalë jo të moralshme apo një fjalë që menjëherë kur e thua thyn zemrat e njerëzve. Ai i thot me fjalë vdekja qoftë për ju, pra kuptimi i fjalës, edhe për ju gjithashtu. Pra në një formë të thjesht, pa përmbajtje me fjalë të këqija. Pavarësisht se ndoshta vetë njerëzit nuk e kuptuan përveç Aishës radhiyallahu anha, ku çifutët ju drejtuan pejgamberit alayhi salatu wasalam, "Assalamu alaykum", vdekja qoftë për ju, ja ktheu pejgamberit "Assalamu alaykum" dhe për ju gjithashtu. Çfarë ndodhi? Aisha radiallahu anha me njëherë në vetë vetën e saj u mërzit si ka mundësi të vinë njerëzit në shtëpinë e pejgamberit, ta vizitojnë pejgamberin alayhi salatu wasalam dhe në prag të tij, në familjet e tij, në shtëpitë e tij të kenë guxim dhe të thonë "Assalamu alaikum, vdekja qoftë për ju". Atëherë Aisha me njëherë nervozohet dhe me njëherë mërzitet dhe u akthen "Wa alaikumus salamu wal la'na", edhe për ju qoftë ashtu vdekja dhe mallkimi Allahu Xhelle Xhelalu. Pra përveç fjalës Esamu me të cilat erdhen ata vetë, fshtoi dhe një fjalë tjetër që është mallkim. Pra i dyfishoi fjalët. Atëherë shikoni edukatën e pejgamberit alayhi salatu wasalam duke thënë "Mehlen ya Aisha", "Avash avash o Aisha", "Më kujdes o Aisha", "Mos u nxito kështu", "Mos u nxito të flasësh këtë lloj fjalësh sepse nuk janë fjalë të hishme", i thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, "Inna Allaha yuhibbu ar-rifqa fil amri kullihi", vërtet Allahu xhalle xhelalu e don butësinë, e don qetësinë, e don atë kur njeriu ka një natyrë të pasër dhe nuk nxitohet të flas çapraz. Pra nuk nxitohet të flas fjalë kot më kot, nuk nxitohet të flas me fjalë mallkuese, nuk nxitohet të flas me fjalë ofenduese dhe as me fjalë të cilat thyen zemrat e njerëzve të tjerë, por mundohet të rezervohet në fjalët e tij. Me këtë hadith Imam Buhariu do të na tregoj mënyrën praktike të zbatimit të sunetit pejgamberit alayhi salatu wasalam, jo thjesht nga ana teorike, pra i drejtohet bashkëshortës e ti. Ndë njëri pre nesh, kur bashkëshortja jonë, gruaja jonë, familjarët tanë, thoj një fjalë të tillë që në fundit po mbron vetë vetën sepse vetë po të shajnë të parët, me njëherë do thonin që mirë ja bëre. Shumë mirë ja bën e filanin sepse e meritoi, sepse ata na shajtën fillim. Jo, pejgamberi alayhi salatu wasalam ju drejtu Aisha radhiyallahu anha duke i thënë "Mehlen ya Aisha", "Me ngadalo Aisha", "Avash avash", "Fa inna Allaha yuhibbu ar-rifqa fil amri kullihi", vërtet Allahu xhalla xhelalu e don butësinë dhe qetësinë në të gjitha veprat, në të gjitha gjërat. Po ashtu kemi një hadith tjetër që e transmeton Imam Buhariu, pra në Sahihun e tij nga Enes ibn Maliku, i cili thot, ka thënë i cili thot, erdhi një beduin arab në xhamit pejgamberit alayhi salatu wasalam, e la gomarin e tij në një qoshe aty në një vend të xhamis dhe u fut në xhami, pra me një qoshe tjetër të xhamis shkoi dhe urinoi. Subhanallah, jo vetëm që bëri një vepër të cilën nuk është e hishme dhe nuk është sipas asaj moralit të mirë ku njeriu urinoi në një vend ku mblidhen njerëzit për të adhuruar Allahun xhelle xhelalu, por në të njëjtën kohë nuk tregoi as pak të respekt, ndoshta nuk i ka dhënë selam asnjënit dhe e ktheu xhamin në një vend nga vend adhurimi në një vend tjetër që nuk shkon përshtat xhamisë që janë ndërtuar për të adhuruar Allahun xhelle xhelalu.
unë ngritën sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në mënyrë që t'i bënin ndonjë gjë të keqe këtij, në mënyrë që t'i bërtisnin, ndoshta edhe mund ta godisnin. Mirë po pejgamberi alaihi salatu wasalam më një herë u drejtohet sahabët i thon: "La tuzrimuhu." Mlërëni atë, mos ja ndërpritni veprën e tij. Fjala mos ja ndërpritni ka shumë kuptime, ose më mirë themi, nën kupton shumë urtësi nga pejgamberi ynë Muhamedi alaihi salatu wasalam, sepse po ta ndërpritni ndoshta mund të bëj i pisë dhe një pjesë tjetër e xhamis, mund bëj pisa i vet akoma më shumë e kështu më radh, pra urtësitë që kanë nxjerr dietarët islam nëpërmjet nën kuptimeve dhe përfitimeve nga ana e fikut, jurisprudencës islame, pra që ne mund të përfitojmë nga dituria e fikut. Mirë, por në rastin ton jemi në temën e butësisë, në temën e fjalës së mirë, në temën e qetësisë dhe durimit. Ku pejgamberi alayhi salatu wasalam thot fala tuzrimuhu, mos e ndërpritni, lërini të qetë atë, pra lërini të mbaroj atë lloj pune. Thumma daa bi dalwin, pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam urdhëroi që të vinin me një kovë ujë dhe t'ia hidhnin pjesës ku urinoja e njeriu, t'ia hidhnin dhe të pastronin aty. Kjo është pra urtësia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Në shpjegim të këtij hadithi madhështor, faktikisht ne do të flasim në pjesën e dytë të emisionit pas një pushimi të shkurtër. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Në pjesën e parë të emisionit, ne sa po përmendëm hadithin e Enesit, radiallahu anhu, ku një beduin arab u fut në xhami, erdhi pra u fut në xhami dhe urinoi në një qoshe të xhamis. Sahabët u çun që t'i bënin diçka atij lloj personi, si guxon një person i jashtë të vijë në xhamin ton kur ne falemi dhe vëmë kokën sejdë për hir të Allahut xhelle xhelalu, që jo vetëm që ofendon kulturën ton, ofendon besimin ton, ofendon traditat tona, ofendon zakonet tona, në të njëjtën kohë ky ka ofenduar vetë shenjtërinë e xhamis. Nuk ka tregu një sjellje të mirë, një sjellje tepër e ulët. Edhe mirë, për pejgamberi alayhi salatu wasalam u tha atyre: la tuzrimuhu, mos e ndërpritni, lereni njeriu të mbaroj deri në fund. Pse? Fund fare, mbas i mbaroi njeriu, e mori një kovë ujë që i urdhëroi pejgamberi alayhi salatu wasalam, ja hodhën asaj, sepse ajo ka qenë rënisht, faktikisht nuk ka qenë me tapete, në të njëjtën kohë nuk ka qenë me eshtroje, me pllaka, me mërmer e kështu me radh, nuk ka qenë ndonjë jetë luksoze, andaj edhe ka qenë rënisht dhe kur t'ia hidhshin atë ujin, toka do ta përpinte ujin dhe me kalimin e kohës ajo do të pastrohej. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi, si mas transmitimeve të tjera, faktikisht pejgamberi alayhi salatu wasalam u drejtohet sahabëve me këto fjalë: innama bu'ithtu muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin. Vërtet ju njerëz jeni dërguar nga Allahu xhelle xhelalu, do të thonë Zoti juaj ju ka mësuar të jeni lehtësues dhe mos të jeni vështirësues. Shikoni fjalët e mëdha të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Mbas i mbaroi punën me sahabët, e mori këtë beduinin arab, e mori afër dhe filloi t'i flas me fjalë të buta, me fjalë të ëmbla, me fjalë të qeta, duke i thënë: o njeri, nuk e din që këto janë xhamia të cilat janë ndërtu për më fal Allahu xhelle xhelalu? A e din ti që këto xhamia nuk u shkon për shtat të bën vepra të tilla? A e din ti që këto xhamia janë kështu dhe kështu dhe kështu? Filloi pejgamberi alayhi salatu wasalam duke ia shpjeguar atij njeriu çështjen e xhamis, çështjen e adhurimit, çështjen e etikës, çështjen e edukatës, çfarë edukate na lipset neve, çfarë edukate na nevojitet neve, çfarë edukate na duhet neve si musliman, si besimtar. Dhe ai me të vërtetë nëpërmjet fjalëve të buta të pejgamberit alayhi salatu wasalam e kuptoi më së miri dhe e mori vesh çfarë do të thotë me të vërtetë të flasësh me fjalë që nuk mund ta lëndosh tjetrin. Është më së vërtetë që njerëzit bëjnë gabime, është më së vërtetë që njerëzit kanë zakone, kanë tradita që tek popujt e tyre ato janë tradita normale. Por kur vinë njerëzit në mesin disa prej tyre, në mesin e qytetërimit apo në mesin e njerëzve të tjerë që disa vepra i urrejnë, për shembull, sidomos kjo që nuk shkon fare si vepër, nuk është vepër e bukur as edukate mirë, po pejgamberi alayhi salatu wasalam u tregui mëshirshëm, u tregui dhëmshur, u tregui i butë, u tregui i durushëm, u tregui i qetë, sepse pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk ka ardhur në këtë dynjë se ka dërguar Allahu xhelle xhelalu të grindet me njerë
njerëzit edhe të bërtas njerëzve apo të godas njerëzit e të tërgoj jo moral të mira po sjellje të këqija. Për kundrazi, pejgamberi alayhi salatu wasalam me të njëjtin parim ju drejtu sahabëve të tij duke i thënë: "Inna ma bu'ithtu muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin." Vërtet juve Allahu xhalla xjalalu ju ka urdhëruar të jeni lehtësues dhe jo vështirësues. Nëse ata njerëzin do të çoheshin sahabët e pejgamberit alayhi salatu wasalam, nëse do të çoheshin të gjithë sa ishin, do të shkonin tek ai personi, ndoshta do t'i flisin ashpër, ndoshta dhe mund ta godisin atë njerëz, atëherë kur ky njerëz nuk do ta shikonte më xhamin me sy. Kur ky njerëz nuk do të vinte më në atë vend të shenjtë, në atë vend që adhurohet Allahu xhalla xjalalu. Kjo do të thotë që ne mund të durojmë, të jemi të durueshëm, të jemi të qetë, të jemi të butë me njerëzit përderisa kemi mundësi të përfitojmë zemrën e tyre. Përderisa kemi mundësi që nëpërmjet nesh fjalëve tona të buta, veprimeve tona të mira, sjelljeve tona të bukura, moraleve tona të larta, Allahu xhelle xjalalu, të gjitha këto ti bësh shkak që njerëzit e tjerë të udhëzohen tek rruga e pastër, tek rruga e vërtet, tek Islami, feja e Allahut subhanahu wa taala. Le të kalojmë tek një temë tjetër e cila i përket po ashtu fjalës së mirë. Në të njëjtën kohë këtu kemi tani një temë tjetër ku Imam Buhariu do të na tregojë që pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk ka pas folur me fjalë të pista. Pejgamberi sallallahu alajhi wasalam nuk ka pas folur me fjalë të ndyra, por ka qenë tepër i matur në fjalët që nxirrte nga goja pejgamberi ul Muhamedi alayhi salatu wasalam. Transmeton pra Imam Buhariu nga Abdullah ibn Amr ibn al-As, i cili ky nga sahabët e mëdhenj pejgamberit alayhi salatu wasalam bashkë me Muawijen, që të dy ata kur e vizituan Kufën, po bëhet fjalë në kohën e Muawijes pasi u bë halife, dhe Abdullah ibn Amr ibn al-As ka qenë të quash në qeverinë e Muawijes, të dy bashkë ata shkojnë në Kufë dhe aty përmendet pejgamberi alayhi salatu wasalam, duke qenë se Abdullah ibn Amr ibn As, ashtu dhe Muawija, që të dy ishin prej sahabëve të vjetër të pejgamberit alayhi salatu wasalam, bëhet fjalë prej sahabëve të vjetër, pra prej shumë prej sahabëve kishin vdekur, këto ishin akoma gjallë dhe ruanin në memorie të tyre figurën e pejgamberit ton Muhammedit alayhi salatu wasalam, dhe në mesin e tabiinëve që ishin atë kohë në Kufë u përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasalam dhe figura e ti, atëherë me njëherë Abdullah ibn Amr ibn al-Asi u jep atyre dy fjalë, ku thot: "Lem yekun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në natyrën e tij, në pamjen e tij, në figurën e tij, nuk ishte njëri, thot Abdullah ibn Amr ibn al-As, i cili fliste me fjalë të pista, i cili fliste me fjalë të ndyra, i cili fliste me fjalë që me fjalë të pahishme dhe me sjellje jo të mirë, por me sjellje të vrazhë dhe të keqe për njerëzit e tjerë. Gjithmonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka ofendu, pejgamberi nuk ka shah, pejgamberi nuk ka mallku, por gjithmonë ka fol fjalë të bukura, fjalë të mira, që vet ai ka thënë që këto fjalë janë sadaka, janë sikur me dhënë lëmosh për hir të Allahut subhanahu wa taala. E pra, edhe mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sahabët transmetojnë prej tij se ai ka qenë njëri i mirë, njëri i qetë, njëri i butë, njëri me virtyte të larta dhe me sjellje të bukura, me sjellje të mira, dhe na tregon Abdullah ibn Amr ibn al-As pejgamberi alayhi salatu wasalam asnjëherë s'ka folur me fjalë të pista dhe as me fjalë të ndyra në natyrën e tij dhe në jetën e tij të përditshme. Po ashtu, nga Enes ibn Malik transmetohet se pejgamberi ynë Muhamedi alayhi salatu wasalam thot: "Nuk ka qenë sebaben, wala fahashan, wala la'ana." Pejgamberi ynë Muhamedi alayhi salatu wasalam thot Enesi radiallahu anhu: "Nuk ka qenë sharës i njerëzve." Nuk i ka pas shajt njerëzit. Po ashtu, nuk u fliste atyre me fjalë të pisë dhe të ndyra, dhe asnjëherë nuk ka mallku pejgamberi alayhi salatu wasalam. Ndryshe nga jeta jonë sot, ndryshe nga jeta jonë e përditshme, kur jemi mësu të ofendojmë, jemi mësu të shajmë, jemi mësu të flasim me fjalë sikur joja ne jemi dikushi, e ngrem vetveten tonë edhe me fjalët që nxjerrim i ulim njerëzit e tjerë, sidomos gratë, sidomos femrat, të cilat nuk i kushtojnë as pak rëndësi fjalëve të tyre. Ja për shembull, siç transmeton po ashtu Buhariu dhe Muslimi në dy sahihet e tyre, një ditë pejgamberi alayhi salatu wasalam pasi e fali namazin e Bayramit,
Pra, në shesh, jo në xhami, në shesh, e falë dhe u kthy tek pjesa ku rinin gratë dhe filloi t'i këshillonte në këshilla e sipër. U tha pejgamberi alayhi salatu wa salam, ayyuhan nisa tasaddaqna fa inni uritukunna akthara ahli an-nar. O ju gra, o ju femra, jepni sadaka, jepni lëmosh, sepse unë kam parë zjarrin e xhehenemit, i cili do të mbushet më shumë ti me gratë. Të çuditura, njëra prej tyre فقامت امرأة في وسطهن وسفعا الخدين çohet një femër thot në mesin e grave me faqet e kuqërrëmta çohet më një herë dhe i thot bima ja rasul Allah e me çfarë veprash ne pse ne do ta meritojmë xhenemin pra pse xhenemin do të mbushet më shumë bim me gra se sa me burra atëri thot pejgamberi alayhi salatu wasalam lankun tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashira sepse ju i shtoni shpesh mallkimet thot pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe gjithmonë nuk ua njihni veprat dhe fjalët e mira që bëjnë burrat për ju. Domethën bashorti yt bën një vepër të mirë, bën një të dytë, bën një të tretë, bën 10, 20, 100 vepra të mira për ty si grua, për ty si femër, kur vjen një gabim i vetëm, siç vjen transmetimi pejgamberi alayhi salatu wasalam, femra thot lam ara khairan qattu, s'kam pa asnjë mirësi për teje, nuk ka pa asnjë punë të mirë për teje. Pra edhe kjo vepër e dytë kthehet tek fjalët jo të hishme që nxjerr femra nga goja. E para është se ajo i shton shpesh mallkimet. Ne e shikojmë në jetën tonë të përditshme kur gratë më një herë kur fëmia i vogël apo dikush tjetër bën diçka, shkojnë i bërtasin më një herë dhe nxjerrin nga goja e tyre një varg mallkimesh, a thuse po mallkojnë shejtanin, a thuse po mallkojnë një krijesë që meriton të mallkohet, po mallkojnë fëmijët e tyre, po mallkojnë djemtë e tyre, po mallkojnë femrat e tyre, po mallkojnë vajzat e tyre. Atëherë nuk i shkon për shtat Muslimanit, ashtu si kur të transmiton Enesi, radiallahu anhu, en nebiju sallallahu alaihi wasallam, lem jekun sebaben, wala fahashen, wala laana, pejgamberi alaihi salatu wasallam, nuk ka qenë sharës, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka ofendu njerëzi dhe nuk ka folur me fjal të ndyra dhe fjal të pista, pejgamberi alaihi salatu wasallam, nuk i ka malku njerëzit, andaj dhe me këtë etik, me këtë edukat, duhet të pajisim edhe ne, mos të shajmë njerëz të tjerë dhe mos të vijmë me fjalë fyese, mos të mallkojmë, sidomos çështja e grave, mos të nxitohen me fjalët e tyre. A ka mundësi që fjalët ata nxjerrin në formën e mallkimit, ti nxjerrin në formën e duaz, kur ta shikojnë për shembull një fëmijë të vogël që është duke vepruar një vepër të keqe apo një gabim dhe ai është i vogël, ndoshta nuk mund ta logjikoj ashtu sikur e logjikon një person i rritur. Atëherë mundet atë ta ballkimet dhe sharjet ose fëndimet që i kanë gratë tek vetvetja e tyre në fjalorin e tyre mund ta zëvendësojnë me lutje, duke i thënë me fjalë hiqi durët prej andej, kujdes ofër mi ty të rath mëshira Zotit sipër. Ty të mëshiroft Allahu, ti u bofsh hafiz Kur'ani, ti u bofsh me fjalë dietar Islam, ti u bofsh njeriu më i mirë. Domethënë mundet njeriu që fjalët kur ti nxjerri nga koja leti zëvëndsoj me fjalë të mira, për ndryshe, vetë pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, inni uritukun në ekthara ehlin nar, vërtet unë ju kam pa juve që të të mbush një më shumë gjehenemin. Pse? Të këthirë në lane vë të këfur në ashira, sepse ju ishto një shpesh mëllkimet, ju është drejtu pejgamberi alihi salatu vë selam grave, dhe në të njëjë të nko, nuk ja dini të mira të burave. Pra mund bëj 100-200 të mira, kur buri pastaj bëj një gabim të vetëm, ato thojnë gratë, pra thojnë, lem era khejrën katu, unë nuk kam pa në një mirë për teje, ja më honë krejt mirat e tjera. Kjo është natyre asaj fermet e cilët ndoshta se ka frikë Allahun xhelle xhelalu dhe nuk u kushton as pak rëndësi fjalëve të cilat dalin nga goja e saj. Le të hym tek një temë tjetër e cila thot: Babu husnil khuluq was-saha wa ma yukrahu min al-bukhl. Tema e cila flet për moralin e mirë, për bujarin, muslimani duhet të jetë bujar dhe në të njëjtën kohë nuk duhet të jetë kornac dhe as koprac par dorë shtrënguar. Transmetohet nga Abdullah ibn Abbas i cili thot,
كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس وأجود ما يكون في رمضان. پیغمبر عليه الصلاة والسلام كشن يريو مبويار nga të gjithë njerëzit e tjerë. Kush na dëshmon dhe fakton apo na tregon? Na lajmëron për këtë Abdullah ibn Abbasi, i cili e ka jetu shumë me pejgamberin alaihi salatu wasalam, edhe pse ka qenë fëmijë i vogël, ai mban mend nga pejgamberi sallallahu alaihi wasalam, siç dihet fëmia mban shumë mend, thot inna nabiyya sallallahu alaihi wasalam kana ajwad an-nas wa ajwad ma yakunu fi ramadan. Pejgamberi alaihi salatu wasalam ka qenë më bujari nga të gjithë njerëzit e tjerë, e në të njëjtën kohë ai ka qenë i till pra bujar, sidomos në muajin e Ramazanit. Pra gjatë gjithë vitit pejgamberi sallallahu alaihi wasalam ka qenë bujar. Ka qenë fisnik, njëri me dorë hapur, i ka dhënë njerëzve, u ka dhënë njerëzve sa herë që ka pas mundësi, mirë po këtë bujari e ka shtu akome më shumë në muajnë e Ramazanit, në muajnë e mëshirës, në muajnë e begatis, në muajnë e madhë dhe në muajnë e shenë që ka dhënë Allahu Xhelle Xhelalu në krahasim me muajt e tjerë. Transmeton Jabir ibn Abdillah i cili thotë, Ma suila an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam an shay'in qat fa qala la subhanallah. Thot pejgamberi alayhi salatu wa salam asnjëherë aty nuk janë lutur njerëzit për diçka, ose më thimi nuk i kanë kërkuar diçka dhe i ka thënë ja. E transmetimet e tjera dihet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur nuk kishte mundësi vetë të jepte diçka, u thonte sahabëve, u thonte Bubekrit, u thonte Umerit, a keni mundësi ta ndihmoni filanin, a keni mundësi hajde të mbledhim diçka të japim filanit. Pra asnjëherë pejgamberi alaihi salatu wasallam nuk ka thënë ja. Ndryshe nga ç'tregohet njerëzit, nga njerëzit sot, jo vetëm që mund të thonë nuk të jap, por ndoshta edhe mund ta ofendoj njeriu, ndoshta mund ta largoj njeriu, ndoshta mund ta shaj njeriu dhe mund ta mallkojnë, thotë, ik prej meje mos u afroma, ik dhe largohu prej meje dhe mos shikoj më këtu për herë dytë. Pra tregoj një lloj arrogance, një lloj mendjemosie. Po sikur Allahu Xhelle Xhelalu të sprovoj ty o njeri të biesh në gradën e ti, në sprovat e ti, edhe të bëj Allahu Xhelle Xhelalu të shkosh kërkosh dhe të lypesh sikur ai njeri. A do i durosh ti fjalët e njerëzve të cilët do thonë ik dhe largohu prej meje? Andaj dhe njeriu do tjetë i dhemshur, do tjetë bujar në dorën e ti nëse ka diçka për me dhanë, do tjetë bujar dhe në zemrën e ti. Dhe kjo lloj bujarie e bëj njeriu të flasë me fjalë të mira. Pikrish për këte, Imam Bukhariu i rënditi me njëherë pas temës që fletë për fjallën e mirë, e cila në vetë vete është sadaka, një lëmosh që për hirtë Allahu Xhelle Xhelalu, nëse jepet në fond të tilë, pra nuk jep lëmosh, për jep fjallën e mirë në vend të lëmoshës kur ti nuk kese çfarë për me dhanë, me njëherë pas saj e lidhë me çështën e bujaris, e lidhë me çështën e moralit të mirë, sepse njeriu kur është bujar në dorën e tij, nëse nuk ka mundësi në zemrën e tij, nga goja e tij nuk do dalin vetëm se fjalë të mira. Andaj dhe Jabir ibn Abdillah na transmeton ne këtë hadith tepër të shkurtër me një domethënie tepër të madhe, ku thot ma suilan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an shay'in qattu faqala la. Thot pejgamberi alaihi salatu wasalam asnjëherë nuk ka ardhur një person ti lyp atij diçka, ti kërkoj diçka dhe i ka thonë jo, nuk kam, jo, nuk du me të dhanë, jo, largohu për meje, absolutisht jo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njëri i mirë, njëri bujar, njëri fisnik, ka ditë se si cilët me njërzit tjerë, andaj dhe pejgamberi i Zotit Muhammedi alaihi salatu wasallam i fitoj i zemrat e njërzve dhe i fitoj i zemrat e arabve dhe njërzve në mes të cilëve a i jetonte. Në një hadith tjetër që transmeton Imam Bukhariu, pra vazhdojmë timin të hadithit e Bukhariut nga Ebu Hurejra, i cili tregon se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, yataqarabu az-zamanu wa yanqusu al-amalu wa yulqa ash-shuhu wa yakthuru al-harju. Na tregon për ditën e Kiametit, përpara se të vijë Kiameti, thot pejgamberi alaihi salatu wasalam, do të afrohet koha, me kuptimin që koha nuk do të jetë më e gjatë dhe nuk do të ketë më begati, por njerëzit do të ankohen, çfarë ka koha që po kalon kaq shpejt? Pse nuk ka bereqet koha, pse nuk ka begati koha, i ka ik bereqetit dhe begatis kohës, sepse po falemi, po mësojmë, po ligjëm,
ligjërojmë, po shkojmë edhe po shesim në tregti të ndryshme, kemi marrëdhënie tona me njëri tjetrin pra në jetën e kësaj dunjaje duke ardhur duke shku, mirë po shikojmë që koha po kalon shumë shpejt, nuk ka më begati, nuk ka më bereqet, pikërisht për këtë na ka lajmëruar pejgamberi alayhi salatu wasalam se kjo është prej shenjave të kiametit, thotë wa yanqusul amal dhe punët e mira do të bëhen më spaku. Pra, nuk do t'jenë mësi njërës dhe tjerë njëzën e parshëm që punonin shumë dhe menin shumë shpërblime, menin shumë sevape, kanë qenë njërës të mirë që vetëm punonin për hirë të Allahot subhanahu wa ta'ala. Thot pasaj, wajul ka shuhu dhe do t'i hidhe të kënjërzit kopratësia dhe kurënaceria. Në më thonë, nuk do t'jenë më bujar dhe fisnik si njërës, por do t'jenë njërës do shtrënguar. Kanë mundësi për me dhanë, kanë mundësi për me ndihmu, kanë mundësi me nëzirë tjetëri nga sprova, ato në vend që të bëjnë këto vepra të mira, që të fitoj kënaqësinë Allahut xhelle xhelalu, edhe po ashtu të gëzojnë muslimanët që kanë nevojë, njerëzit që kanë nevojë, ai ka mundësi për e shtrëgon dorën e tij. Kur do ndodhin këto gjëra? Do ndodhin pikërisht para se të bëhet kiameti, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe ne po i përjetojmë me sytan në jetën tonë të përditshme gjithçka që ka treguar pejgamberi alayhi salatu wasalam. Fund fare thot, "Wa yakthuru al-harju", dhe do të shtohen shumë luftimet dhe vrasjet. E pyesin sahabët pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, "Çësh herxh ja Rasulullah?" Ai ka thënë, "Al-qatl, al-qatl, vrasjet, vrasjet." Një fjalë që simbolizon shumicën e vrasjeve. Sa më shumë shkojmë drejt kiametit, kur njerëzit gjoja pretendojnë se janë duke shkuar drejt zhvillimit, aq më shumë do të shtohen vrasjet. Pse do shtohen vrasjet? Sepse njerëzit nëpërmjet zhvillimit synojnë interesat e tyre në kurrizë të njerëzve të tjerë, në kurrizë të shteteve të tjera, në kurrizë të popujve të tjerë, pra një shfrytëzim total që zhvillimi nuk e ka emancipu dhe zhvillu më të vërtet njerëzimin, por vetëm se ka shfrytzu akoma më shumë atë. Edhe mbyllim temën tonë me hadithin e Enesit radiallahu anhu, i cili thot, khadamtu nabije sallallahu alaihi wasallam ashra sinin fema kale li uffin. I kam shërby pejgamberit alaihi salatu wasallam, thot Enesi radiallahu anhu, 10 vjet më rall, 10 vjet, thot një herë të vetme nuk ka than pejgamberi alaihi salatu wasallam, lima sanate dhalik, pse bënë këtë punë. Është normal, dihet që Enesi radiallahu anhu ka qenë fëmijë i vogël, i thonë të pejgamberi alayhi salatu wasalam, merre këtë porosi dhe çoje filan vend, ose bleje filan gjë, pra ato nevojat e shtëpisë për shembull. Enesi radiallahu anhu ishte i vogël dhe harrohej me fëmijët e tjerë duke luajtur nëpër lagjet e Medinës. Dhe kur vënohej për shembull dhe vinte tek pejgamberi alayhi salatu wasalam, asnjëherë nuk i bërtiste, duke i thënë, pse o Enesi u vënove? Pse nuk e veprove këtë punë? Pse nuk e krye porosin? Nuk i thonte gjë pejgamberi alayhi salatu wasalam, sepse ai ishte njëri i vogël, ishte një fëmijë që ndoshta nuk i logjikonte të gjithë gabimet e veta. Mirë, po ja që 10 vjet rresh, asnjëherë pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk i kishte thënë Enesit pse e bëre këtë, dhe vazhdon transmetimi kur i thotë wala ela sanate, në të njëjtën kohë as dhe nuk i ka thënë si kur ta bëje në këtë lloj forme. Jo fare, si ka fol pejgamberi alayhi salatu wasalam, pra nuk e ka qortu dhe nuk e ka dëmtu dhe nuk i ka fol me fjalë fyese apo fjalë të vrazhda, edhe nuk i ka bërtit pejgamberi alayhi salatu wasalam. Shikoni moralin e madh, sjellët e bukura të pejgamberit sallallahu alajhi wasalam, që kur ka vdek pejgamberi sallallahu alajhi wasalam kanë qenë sahabët, ka qenë Enesi vet, i cili thot, nuk ka ditë më të bukur dhe më të mirë se dita kur erdhi pejgamberi alayhi salatu wasalam në Medinë, dhe nuk ka ditë më të errët për Medinën se ajo ditë që doli pejgamberi sallallahu alajhi wasalam nga Medina në aspektin e vdekjes, në ditë që vdiq pejgamberi alayhi salatu wasalam. Pse u pikëllun dhe u zemrun ai shumë sahabët dhe u hidhërun? Pra, sepse vdiq ai i cili nuk do të gjenin më fjalë të ëmbla ashtu sikur pejgamberi alayhi salatu wasalam, me moralet e tij të larta dhe me sjelljet e tij të bukura. E lusim Allahun xhelle xhelalu të na i zbukuroj moralet tona, sjelljet tona të mira me moralin e pejgamberit ton Muhammedit alayhi salatu wasalam. Walhamdulillahi rabbil alamin.